Në 115 vjetorin e luftës së mashkullorës dhe betejës anti-osmane të zhvilluar nga çeta patriotike e Çerçis Topullit. Në Gjirokastër janë zhvilluar një sër aktivitetesh. Në memorialin në përkujtim të kësaj ngjarjeje historike në fshatin mashkullor, u zhvillua një aktivitet homazh në nderim të luftëtarëve patriot, të cilët më 18 mars 1908 zhvilluan një prej betejave më të rëndësishme në prag të shpalljes së pavarësisë. Lufta e mashkullorës që bëri jehonë jashtë kufive të Shqipërisë ka mbetur në historinë e Shqipërisë si një ngjarje e pakrahasueshme, sepse luftoi 7150 ushtarë turqë. Prandaj, fshati ynë e përkujton çdo vit këtë luftë, trimat e kësaj lufte, Hajreddin Tremishti, që dha jetën këtu 100 metra mbi ne, dhe të tjerët të cilët luftuan gjithë jetën e tyre për lirinë e Shqipërisë. Banorët tregojnë se si janë zhvilluar ngjarjet, duke rrëfyer ato çfarë kanë dëgjuar nga të parët. Ishin 6 burra që u futën këtu në haur. Në këta 6 burra, këtu përpara këtu, as 50 metra, u vëra Hajreddin Tremishti. Forca turke ishin gjitha këtu përballë. Dhe ishte kapedan Çerçis Topulli me zeman mashkullorën, me astan starin që u futën të parë të haur dhe sprapsën sulbi. Sprapsën sulbi. Dihet që kjo betej përfundoj me 20 të vrar e të plagosur. Pjesë aktiviteteve të zhvilluara ishte dhe çelja në mediset e Muzeut të Armëve, të ekspozitës arkivore kundërmjet fotografive dhe dokumentave historike, u prezantua veprimtaria atdhetare e çetës së Çerçis Topullit dhe kontributi i saj në luftën për çështjen kombëtare.